E dëgjova me vëmendje zotin Balla. Fillimisht dua t'ju shpjegoj se në këtë Parlament ndodh një çudi: vjen projektbuxheti, por nuk shoqërohet, siç e kërkon Rregullorja, Kushtetuta, por edhe siç e kërkon logjika, me paketën fiskale. Pra, të dashur qytetarë, këtu vijnë se si do të shpenzohen paratë e shqiptarëve, por nuk vjen se si do të mblidhen, nga do të dalin këto paratë e shqiptarëve, cilat do të jenë politikat për taksat, për tatimet në këtë vend, që ne të kuptojmë nëse kemi një buxhet të balancuar apo kemi një buxhet që do të kërkojë një deficit të tepruar në Shqipëri. Ja, kaq e thjeshtë! Atë që kërkon Rregullorja dhe atë që kërkon Kushtetuta, këta nuk e zbatojnë. Por, përveç kësaj, ne jemi kundër. Ne jemi kundër edhe këtij buxheti, buxhetit të vjedhjes së madhe, në fakt, buxhetit që nuk i nxjerr shqiptarët nga varfëria, buxhetit që u jep më shumë para koncesionarëve dhe më shumë para ministrave tuaj, sepse e kemi parë tashmë që çdo firmë, çdo vulë e dhënë fap e fap, në fakt është një koncesion, në fakt është 50 milionë euro më tepër në tunelin e Llogorasë, në fakt është incenerator që nuk ekziston, në fakt është koncesion i shëndetësisë, check-up-e që nxjerrin burrat me barbë. Pra, është pasurimi i qeveritarëve në kurriz të shqiptarëve. Të dhënat, të cilat janë zyrtare, të cilat vijnë në krahasim nga Eurostati, i cili po ashtu merr të dhëna të shtrembëruara nga INSTAT-i juaj, dhe imagjinoni se sa keq është në krahasim me atë që duhet të ishte realiteti, tregojnë se Shqipëria zë vendin e parë, jemi kampionë në rajon, ashtu edhe në Europë, sepse kemi 40,5% të popullsisë në varfëri, të privuar nga jeta sociale ose me intensitet të ulët punësimi. Kjo e krahasuar të dhënat me Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut, Serbinë dhe nga 27 vende të Bashkimit Europian që e kanë mesataren 21%. Këta janë treguesit realë të varfërisë që vuajnë shqiptarët. Premtimi juaj për pensionet është i përkthyer shumë thjesht: 60 lekë në ditë për pensionistin në qytet dhe 20 lekë në ditë për pensionistin në fshat. Çfarë mund të bëjë pensionisti me 20 lekë në ditë, me 200-lekëshin e vjetër në ditë? Asgjë. Ju mund të bëni shumë, mund të bëni një propagandë të madhe me këtë rritje, por, në fakt, pensionistët nuk bëjnë asgjë, sepse askush nga ata nuk do të garantonte jetesën më të mirë, ilaçe më të mira apo sistem më të mirë për përkujdesjen e tyre nga sëmundjet. Edhe fëmijët nën moshën 18 vjeç, Shqipëria ka treguesin më të lartë të varfërisë, 44,1%. Dhe kjo është, në fakt, edhe arsyeja kryesore pse emigrojnë familjet shqiptare, të cilat nuk arrijnë dot t'u japin një siguri ushqimore, një siguri materiale, një siguri arsimore dhe shëndetësore fëmijëve shqiptarë dhe zgjedhin të ikin, të paguhen me dinjitet dhe të jetojnë me dinjitet në vende të tjera të Bashkimit Europian, që nuk kanë një narkoqeveri, në vende që nuk u vidhet për çdo tender, në vende ku raporti i Kontrollit të Lartë të Shtetit, të cilin ju sot do ta dëgjoni dhe do ta dëgjojmë bashkë, tregon që nga viti 2014 deri në prill të këtij viti janë abuzuar, vetëm sipas Kontrollit të Lartë të Shtetit, 9 miliardë e 810 milionë euro. 9 miliardë e 810 milionë euro janë, në fakt, paratë e buxhetit të shqiptarëve që ua kanë vjedhur qeveritarët; janë paratë, të cilat do të duhej të ishin vënë në funksion të rritjes ekonomike, në funksion të pensioneve, në funksion të rrogave të shqiptarëve dhe në funksion të mirëqenies së shqiptarëve. Por ju keni shumëfishuar vetëm pasurinë e qeveritarëve. Ku e keni ju sot zëvendëskryeministren e Shqipërisë? Ku e keni ju sot atë që u shqetësua nga epitetet e zotit Balliu, apo sepse ndiente rivalitet se kush i jepte epitete më... të spikatura Kryeministrit. Ku e keni ju zëvendëskryeministren tuaj, drejtuese politike të 10 qarqeve, e ku çfarë nuk i keni bërë? Ku e keni? Pse nuk e keni këtu të bëjë interpelancën me kolegun Balliu? Pse nuk e keni këtu t'u japë llogari shqiptarëve se ku janë paratë e tyre, këto paratë e buxhetit të shtetit, që ju doni t'i kaloni pa paketë fiskale, me kalendarin që doni ju, vetëm e vetëm që të vidhni, të vidhni, të vidhni, të vidhni nga mëngjesi deri në darkë. Kjo nuk është ajo që duan shqiptarët. Sot keni parashikuar një seancë, e cila, ndër të tjera, dëmton thelbin e familjes. Ndër të tjera, keni futur në seancë një projektligj që fshihet mbas termit shumë të bukur dhe shumë të pranuar nga të gjithë ne, si barazia gjinore dhe shanset e barabarta, dhe në fakt keni futur çedukimin e fëmijëve tanë në shkolla, keni futur masakrimin e asaj që është koncepti i gjinisë, i cili është biologjik dhe i cili është i gjithëpranuar nga të gjitha palët. Ajo që duhet të bëni, në fakt, është ta vini këtë Parlament në funksion të shoqërisë, në funksion të familjes, në funksion të qytetarëve dhe këtë buxhet të keni mundësi ta tërhiqni, ta sillni me paketën fiskale dhe t'i çoni paratë jo për koncesione, jo për pasurimin tuaj, por t'i çoni paratë për rritjen reale të pensioneve, për fondet në shëndetësi, që edhe sot i keni me shkurtim, për fondet në arsim, që edhe sot i keni me shkurtim, kur diskutojmë buxhetin faktik, sepse kjo nuk është përgjegjshmëri para elektoratit, kjo nuk është përgjegjshmëri për atë që duhet të jetë e ardhmja me standarde europiane e Shqipërisë. Kjo është vetëm makutëri, kjo është vetëm një qeveri që në çdo tender vijnë mesazhet kush do ta marrë, si do ta marrë, anuloje këtë, fut këtë, hiq atë dokument, fut këtë dokument, sepse nuk funksionon shteti. Shteti juaj që krijuat Diella, e-Albania, kush do t'i bëjë? Sms-të e zëvendëskryeministrit, e kryeministrit, e ministrave tuaj? Kjo është Shqipëria digjitale, Shqipëria e sms-ve, digjitalizimi qenkan sms-të. Shqipëria e sms-ve, nga e-mail-et që vinin në zëvendëskryeministrin e kaluar e në ministrat nga Klodian Zoto, që i thoshte çfarë duhet të bënit, kaluat avancuat në sms-të se çfarë duhet të bëjnë drejtorët. Ky është shteti, shteti i e-mail-eve nga të kërkuarit, shteti i sms-ve nga të arrestuarit. Dhe ky është buxheti, se të gjitha ato para që janë abuzuar, që thotë Kontrolli i Lartë i Shtetit, 9 miliardë e 810 milionë euro deri në prill, ku vetëm periudha janar-prill ka 10 milionë euro abuzime, që në fakt është vetëm ato që janë audituar dhe sa institucione të tjera të cilat do duhet të auditohen. Kryeministri juaj nuk auditohet, nuk auditohet, sepse kërcënon, sepse kanë frikë, sepse e tha vetë kryetari i Kontrollit të Lartë të Shtetit, japin dorëheqjen se duan të ruajnë familjen, japin dorëheqjen sepse kanë frikë që të shkojnë dhe të zbatojnë ligjin në një vend ku ligjin e bën vetëm Maliqi, në një vend ku ligji është vetëm interesi i kryeministrit, në një vend ku ligjin nuk e njeh për qytetarin, po e njeh vetëm për qeveritarin, në një vend ku ligji në fakt është bërë gjëja që shkelet më shumë. Nëse e ke me ligj një të drejtë, atëherë nuk e ke fare. Kjo është bërë mënyra se si funksionon Shqipëria. Ndaj ne jemi kundër këtij projektbuxheti, jemi kundër këtij projektkalendari, jemi kundër shkeljes së Rregullores së Kuvendit, jemi kundër shkeljes së Kushtetutës dhe do të jemi, kemi qenë gjithmonë pro interesit publik, pro qytetarëve, pro familjes, pro pensionistëve, për një sistem që u përgjigjet më shumë nevojave të tyre dhe interesit publik. Shumë faleminderit!